Të gjesh një adresë në Tiranë është njësoj si të kërkosh gjilpërë në kasht. Në shumë pak ndërtesa mund të gjesh të vendosur numrin e palatit, dhe këto raste të ralla mund t'ja asësh në palatet e vjetra, me gjithse dhe atyri ju kanë ngelur vetëm tabelat pasi numrat janë fshirë me kalimin e kohës. Të duash të dërgosh një letër apo në një lloj tjetër shërbimi postar në lagje të ndryshme të kryeqytetit dhe në mënyrë të veçantë në lagje të reja, mundësia që posta të arrijë në destinacion është shumë e vogël dhe kjo jo për fajin e postierit, pasi edhe vetë banorët e këtyre lagjeve nuk e dinë adresën e tyre të saktë. Ne numër pallatit s'dim, edhe ku kemi bërë regjistrimin gjendje civile na kanë shkruajtur ke bashkia numër 5, pallati i ri. Kaq, rruga komuna e Parisit, që lidhet. Numër pallatit s'kan bërë akoma, por arsye sepse posta si ju vjen? Si çfarë s'kem punë pos. Se gjin, vjen ajo të motorrat me zë të gjin shtëpiat. A është e vështirë në Tiranë të gjesh adresat? Besoj se po. Unë jam e vetme që si gjej dot adresat. Ndoshta sepse nuk janë të shkruara, ndoshta sepse janë të rrëzuara në gërmat. E kjo është një vështirësi. Kjo është një zonë e re e Tiranës edhe shifet që asnjë nga pallatet s'ka numra. Si bëni për të gjetur ndë? Vërtet nuk ka. Në përmjet shoku shoku, në përmjet shokja shokjes, në filan palat, në këtë hyrje, në këtë katë, ja këshu i gjejmë. Vetëm në përmjet të njohurve. Êshtë vështirë si, qëndro. Êshtë e vështirë, është nuk janë, do më thëmë, tërë palatet, të kenë numrin ose të kenë tjenë të caktuar numra. Ju e dini numrin e palatit tuaj? Ja. Sa ko keni që keni hyrë në këtë shpi? Kam rreth një vit e gjysë që banoj të kjo palat, të kjo lagje. Po, kur ju duhet të shkruani adresën tuaj, si e shkruani? Thjesht themi rruga komune e Parisit, filan pallat, filan ngjyrë. Por tani është e vështirë ta dallosh pallatin nga ngjyra e tij, pasi pallatet e kryeqytetit tashmë janë bërë të gjithë shumë ngjyrësh.